Jam ka dalë shumë keq. Në qëtë aspekt. Ti ma ke marrë personale ku ta këmë thonë në ti. A? Ti ma ke marrë personale që jam për në teje, ku ta këmë thonë që të thonë. Se ku marrë personale. Okay. A të qysh? Po... It's so ridiculous. Well, so... whatever happens, ti ki raste, ku shprej. Që me pa dhe publiku, që shti mirë. Se une, e di që ti shumë me mamë. Më thonë edhe për mamë, edhe për mramë, edhe ku kena fol herë në kalume që e artë të shtrapi, ke fol me mu, ose kur jepon të shtrapi në kush. Gjithë kohës këmë thonë që ti ki shumë rëna të e. Thamë, it's... Ama mos të në shtro, asë në thamë. Jo, jo, it's... Po thamë... Emocionalisht. No, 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 it's... Gon, it's... Po shtu u bo, enger. Qa të bo? Enger. Jo është të buë. Ti? Mrena, engër. Sa je engër? Jo engër, po engër, për atë për qatë... Që për të vini natë që pëse... Që shmën ka? Diska, dhe më thënë, devjoj loja, ti pritë e diska tjetër, ti erdhe me në qëllim, si fitous, single man, a më të rrën dashni. Po, edhe rrën dashni... Që s'tu këty, s'kjare të këtë. Su kanë reciproke. Jo, jo, aja është që gjahë normale, po... Nuk do me thonë pas tjetër një... Po, ama nuk u kanë, nuk u kanë natyra jenë. Natyra jote, une ma mërmenja që e di, se vlau jem është pak ashtë të njëtin karakter, për që atë e më të folë, që... Kur si këtë e diçka, është e kupta është, ego ma shkullore, që kur si këtë e diçka, e like, what the hell, unë jam, unë mu i mendonë, ka do që du, unë e pas, së të në temër që jo, nuk është, nuk është, nuk është, nuk në mirë, po. Në mirën që ish këmë banën edhe që ish u këthy devjoj pi disa njerëzve për më thonë e s'po du me qitat të keqe kanë me qitë keqe aha më se vjetë qatë nësi se dhune këmë ra shpesh nivellë të njerëzve për shumë më ra që me lumin debat ti thënë që që le temo, që është diçka tjetër, që tjetër temë, në e në të folë për ty qëtash, po, dhe të në dhonë dhe vjo, vatë ashtë edhe dhijes, dhe dhonë e të prova me këmë, që që stuë, po, pra është nivellin e ti, a që fletë për madhështin e femnave, dhe petë femnat ishë ashtë jetë vjekë seksi, a të këtanë, që që është okej me fadi këmë seksi, po, në njëra që që trajtanë, është pak e tepër. Mënyra që është folë, njën e nënë, e tjetër e nënë që është vepranë, taj dë senë e komplet. E di, pra, e di. Ama, po thonë të unës. Nëse ti pështonë sonë të, qka do në me bo ndryshe? A? Qka do në me bo ndryshe? Po mu kanë azemi komplet ndryshe. Ama azemi. Okej, okay. Ma je pak një ide që shkime. Se edhe publiku besoj që do në me di. Se me të shtu të publiku. Po, ti është kom një këtë si publik. Se ja, kom më dhonë shumë a shumë. Unë jam një funny guy. Okay. Extremely funny. Po. Po, unë kom i njek, rren, që ta që du mi njek. Mhm. Edhe kom i qitë këtë këtë për tukë. Asë kom i lo një esë me më fri. Mhm. Okay. Ama, absolutely. Dhe shka që atë pjesën tonë që je si komandant. Absolutely. Dhe që kësë të bi human me ndjenja, po je autoritativ në ato që bënë. A dhe të qënë, authority, show your strength, posë në tonë. Dhe që ta këmë dashë me tonë, që i vetë një sen që këta të shloje, ti besoj që për shërë dhe atë. Unë e... Po thëmë i note, në vetë vetën, që e ja këmë prish. Së po thëmë që u ka në keqë që ja po, e këmë prish. Nuk u ka në keqë, asë pa. Në vetë vetën, edhe... Unë e disha me të adhone dhe një ide më ronë, këtë isha unë e di që a bëjë, kështë që së është ta me të këmë. Prap ku menoj që duhet në dalon që atë ide. Fol. Njëra ma e mirë është ashtë të tipër me kona zemi, është me... It's hard, I know. Qa? Është me i njëru komplet falbën. Absolut. Me i njëru, si kur s'ke pas kur kur gjo me to, asë se din, asë se teknikisht s'ke pas kur kur gjo me to. Su që? Ty mund është më pas tërheqje për se cilin s'ka problem, po mës u jep më. Jo. Ose jepu nëse vërtit me në me pas t'i shka.
But just don't hurt yourself along the way. Ce dai am tu, bă? Șca ne se nu clăie drapă, de prea e cadere. Eu ce? Nu se așa, e pșam. Stac pe ala, eu mânuot me ta për do këtë kundër lui, e se hai se ti me albës funksionaj edhe me mu po këshirë. Ja, ja, unë e natë me njërë jo. A të mëton sa una, që të kam mënu me të shti loj, edhe me ta. I seen her game, është shumë e parashikushme, është shumë e lesë. Po, po, ata vi, ata akum thonë, më ti. Ta akum thonë, edhe të ka dojlë që ashtu të shkum thonë. A ma po thonë që jom që do të të bu. Dhe, basically, do gjese, do sene, me që përkuptoj ma shumë, ma shumë. Gjithë shka që të bu, gjithë shka që bu, të përdole këmë në tërë. A dhe ti ka sen? Po, absolutely, po s'ka që kam unë e s'kom përshikëmdon njerëzve këto bazë për më më kapë. Unë e po mu më kanë banë bazë për mi jo. Ty ma shumë të kanë kapë se kanë kanë të vishë për në shtru është albës edhe nuk po di me folë. A do në këpër? Ti nuk po nuk di me folë, dhe më thënë nuk di me argumentu, nuk debatu, po jo me të ofendu, a zë. Like, në më tash? Po. Mos jalli e knasi, këta më kapës. E ku, kur ku më argumentu me njerë që të e kanë po që asë të ku ka shtë. Edhe lumi ti këmë thonë, edhe pse lumi ma këthejmë këtë që. Ti këmë thonë, kur ti kushtot a jelo i tari furt, i po. Edhe nëse vetë e një që në shta, ki do. Unë e di që jam i furt. Exactly. Unë e di që jam i furt. Attitude is all about attitude. Gjithka është që ndrimi në që shumë ati. Lumi tha mu më kanë thonë, tha mos më kapë me ty. Po normal që s'mun është, që kjo është atitude e hem. Që s'mun është më kapë me mu, që unë e qasë në tokë. As me po është skrivë mundësi me mu, as ku gjithë unë nuk nuk mund është. Thjesht e kam që jam e pajisun, I'm equipped. Po unë jam kap me ty unë s'adën, që ta shpektej ata. Në nësë asë si tu të më kërkojnë, a jetë më kap, pësa jo? Kure një vetën të atakum... Se të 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 lukatët edhe në... Kure një vetën të atakum, unë e gjithë më. Edhe në kure një vetën të atakum, në është të bjen... Bje edhe nivel dikuna që s'do të me ra, që më bjen shumë kështë për vetës, që kjo është gabim që unë e du të me pranu të vetja. Po, kur mos i lejo me ta pa dopsi. Absolutely. Qa jo është po, po tham, qa dy u djeka. Se ma kanë zirë. Ta kanë zirë onën tonë e të butë, onën tonë e të kujteshme, onën tonë e që të dyme të është shumë, që ki shumë respekt, që i kene i të gotë një që shka apë shumë, po në arë, hajde të në dhe një show gjë gjeno me nësajnë. Nuk ka ku që të keqe me këse. Ju, ju, në... There's nothing wrong with that. Nuk ka të keqe, po... Që da veç thash po mjeni natin vetë vetën. Se? Pse? Të nuk në krenar për gjithë. Krenar jam, unë krenar jam, kush jam edhe që e kam që danë. Janë të u shfaqë, që edhe jashtë kur dilë shtirë, women, femnat, kanë me da shumë a shumë për që anë të anë që e ke shfaqë. Like, kjo është vërtyt, nuk është dopsi. Po... Kur mos jam e vërtyt e nati për që të cënë që s'janë për i nati. Jo, i nati që këtë ndryshe e shkon. Sondozova. Emotionally. Po. Oke. Okay. Unë më në që të kishëm shumë shans me përmirësu këtë sen. Po prap, show your human side. Po. Po në njerë jam. Exactly. E kam qatë pjesë, po. Se njerëzit kam pritë që ti me artu si ushtarë, si komandant, si qatë drill, like, qatë kohët, drill, edhe tash, ti e kalëzu me njën komplet tjetër, që është shumë gështë të ti mamë. Qatë akumë në azime me kalëzu me keta. Me këta, këtë horizontet, këtë horizontin që e kam. Edhe ki shumë ma shumë për me dhënë, thjesht, me nëjë që sonte është të tërkush e rëzikun, tash. Nuk për të thëmë këta për me të bomë unë i ma mirë, po, si pas darë kësë mëra, u pa kush është i rëzikun. Edhe kush për shijet si ma pak, if you read between the lines, te i jetë e po që është për të qëtë publiku. Për shumë të publiku tash që të ka po, se po në shtrosh albës, që unë e ta këmë thonë në disa natë maherët, fakt një natë maherët, apo? I just have the sense, man, like I see things differently. So, unë mëna që Blero është i rëzikun. Mëna e dhone. Edhe sot debat me e dhonen, Blero, po i fol e dhones me shumë në nështrim, si kur po do me poshtnu, like, e tje, e dhona nuk është klishë jote. Kujdes që shfol me ta. Edhe unë këmë thonë që nështë nuk e ka logikën, me logiku edhe me fol që shfolim na të rritunit, po, kujti fleti me në të njërë. Apo këpëtan? Po menu që jema i rëzikun, po, si pas mram, dhe më tonë si pas darë, dhe s'menu që shumë para te e ka, para se me dojtë. Ti është tash, ku të flet me njerëzit, fal me argumente, don't show fear, look him straight in the eyes, shihit drejt në sy,
Edhe foli, pap, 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 që tja, edhe mos të vjen keq për në djenja të kërkuina mo, për dhe risa nuk ofendon, nuk fyn, dikon. Mos të vjen mo keq që është një dikush të këtu, që të sen të përdorin kundër tje, edhe kur ju kalzon në besim. Ato e di. Kalzon të shka, ja hop, zemrë, të më qitë, mos më përdor për loj, bum. Ato di, që ati me gina fur. Që të thajsha, normally nuk dua ashtu, se matma. Mm. Po? Mos të jauroj në djenja kërkuina mo. A jenë loj? A jenë pushim? Ja, asë më pushim. This is not only me, kjo nuk është me një njëti. This is a mental war. Luft mentale. So, nëse ti e menon vetën, e dim vetën të fort, mentalisht, emocionalisht, fizikisht, go for it. Keep your eyes on the prize. A e të e dorë shmimin, asë e të e dorë. Edhe pse, e kuptoj edhe Alba është shmim, se është është femën me shumë vlera, unë e du shumë albën, dhe sa. Edhe dhe më thënë e shotë se e ke pati që të sanë. But, totally ignore everything, shut it down. Në bëllës i tem, nëse rrjetë diçka natyrë shumë masa ne, është okej. Okay. Amo tash, focus on yourself. Një që nërë të më tonë. Like, nuk jam kundër teje. Të më tonë një që nërë, brap. Nuk jam kundër teje, nuk... Nuk po të thamë se ne për me të botë ty me menu që o të gjujtë kunxha, I swear, jo. Jo, be, une... Nani, me e kena një skeq, për po, une e shosh shumë dritet e. Kur të foli me dikon, une kom qef mi amor opinionin, po apet sa apet, une s'jo ma se që... You do you. I do me, I do my... I kom my thoughts, my... Ha. Aden, mi e prate mija. Nani, me e kena një skeq, po une besoj shumë. Dhe se shumë në fësit e duho. Fjeshtë është me i shfaq, tash. Edhe më fokusu në qmim, jo më fokusu të tjerë. Nobody here is your friend. Jo, po, qëra, mu veç keq po më janë që e pash një loj të dikush, and it's të kumë po qëto në altë, qëto pësë po qëma qëto në altë. Kur ndihen shumë për dikon. Edhe i hub do si sheh ose i sheh. Si sheh. Ja po si i shumë ndihen. I sheh po. Momentin që çohesh për gjumë, you're like, oh. I pas na te kalu shumë flaz, shumë pa korrektësi se të kom dash shumë, apo kupton? Mhm. Ama kur çohesh për gjumë, të shaj që çat dritë që e ke pa te dikush, edhe pse ajo ka shumë dritë, nuk e kupton. Mhm. Është të vërtet. Unë mendoj që Alba është shumë e meqme, dhe me lujtë shumë mirë, edhe pëse po thot që s'jom të lujtë, për kërkujna mo nuk... Gjesi adë. Kërkujna mo s'ja qës, si hajtë se s'është të lujtë, se e ka që shtë, no, të lujtë është. Sa jo e din sakë që mundet me pasë të cilin për juve këto. Se i ka që ato plera dhe që ato aftësi për me të bo për veti. And she scored. Ajo arriti me bo tre për veti. Edhe prap mos me dhonë vetën të njuve. So, eyes on the prize, kalzo kush je, ti ke kalzo shumë pak, po ki shumë ma shumë. Të këmë thonë që ki shumë dritë. You just have to... Po thonë, po thonë, që ajo kanë, që kërë qova, a i pash dhe sene, a ma shumë diqysh. Niki shumë për me vëmë. What the fuck, a zem? Don't say that. Like, calm down. Oso një keqë. I'm sorry që po një është qështo. But I'm here for you. Qështa shumë mërë. Së në dhe që mi kalëzo mu. Së ty për dori për dori. Së tani një gjithë ashtu? Për të risa. Më pëndon tani, të pëndoj. Po jo, që ato që mi ke kalëzo, që ato shkojnë borë edhe publiku që ishe. Po. Nuk jam person që përdore detaje pa lidhje për loj. Për që ato në është ta dalja dhe least favors, se nuk jam person që këshyri vesh me të gjujt, vesh pëse për mund. You're strong. Show your king size. Qka që? Don't let them get in your head. Kur kush ma? Nëse son të vjen të kush i ri ose e ri, get to know them. Kujtan. But, ja, kur dhja një ojë rihi, papa, ja në zi jetën. Sa do me bua të ditash? Kena me bua. Yep.
كوشي انا كم مثل ما يا كوشي باش نضرب جبان يا كوشي يا بوفام كي نعمل بو كي شادا ميبو شادا ميبو ستو نانغوا مسكالزا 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 تي نضرب جبان انا ندي تي تي جبان انا نضرب بر ما قول ما با يو نو get a better view of her بطن تشك شوم شو يو با Even though që aty është mas mirë se shëhë krejtë të pëne. It's the best spot. Unë e du që unë shumë që atë benë. Viske, viske, a... A këpët... Që në ajtë cigare në ajtë sanë? A? Kua? A kia?